Shi, do të themi ca të vërteta. Unë doja ta nisja fillimisht me pjesën e që ekziston një, siç thotë profesori, një handicap ose një ngërç. Kryesisht siç ekziston handicapi, do të them fare mirë se më fani për shprehjen që ekzistojnë edhe ca handikapat në pushtet. Kryesisht handicap patizmi me fjalë i pushtetarëve ka qenë, po të kujtojmë ish ministrin e brendshëm që nuk e dinte që vllai i tij ka qenë i dënuar, po them nuk e dinte, mund ta dinte shumë mirë, por nuk këtu në Shqipëri nuk ekziston as morali, as etika për të pranuar i pozicion, siç është pozicioni që duhet me fjalë figura më e pastër për sa i përket postit që mbatet zotëria, nuk do ta merrte fare si pozicion. Kemi një kryeministër i cili dhe ai bën antikapatin. Se prandaj po them, këtu është një pushtet antikapatësh. Kemi edhe një kryeministër që luan rolin e antikapatit, që thotë që të gjithë ata që janë rreth meje han kumbla pas shpinës time. Kemi po prap në pushtetit lokal dhe gjitha bëjnë antikapatin, që gjitha që ndodhen poshtë tyre han kumbla dardha dhe fryen në kurriz këtyre dhe këta nuk dinë gjë. Ekziston kjo antikapatizmi i politik për të dalë nga situata ku ndodhet qeveria e sotme. Tani, në këtë optik, që se prandaj e bëra dhe i qikë, jo në formë debati, për më shumë për ta pyetur zotin Dogjani, dhe të pasaj do kalohet të ambasadat, e pyeta jo më pak se më shumë se i thash, zotin Dogjani nuk ka vetëm fjallin, ka dhe veprat. Veprat funksionojnë me i debat shëndetshëm politik brenda parlamentit apo jashtë. Nuk mendojnë që janë konsumuar të gjithë hapat e dialogut. Nuk mendoj se janë konsumuar sepse hapi i sotshëm, korrelacionin e djegjes karrigeve të pushtetit, edhe kur bëhet debat me mishtimi, pavarësisht se është djegje e pronës publike, kostove që shkaktojnë djegje atyre karrigeve, ka një kosto më të lartë edhe korrupsioni, që nuk krahasohet fare me djegjen aty karrige.